Getinjo në Big Brother VIP Kosova, toka është e sheshtë, debat me opinionistin Olti Curri. Getinjo e ka trazuar djeti me deklaratën e ti se toka është e sheshtë, e duket se nuk mund të taskusht të ndryshon të mëndje. Mbrëmjen e djeshme, këtë diskutim është hapur sërish dhe ka patur një debat mes opinionistit Olti Curri dhe Getinjos. Për të zhikur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like. Dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Olti ka pyetur Getinjo nëse ka bërë gjeografi apo mësuesi i tij ka patur ndonjë fatkeqësi në familje dhe nuk është paraqitur. Ndonse Getinjo ka treguar se i respekton gjithë mësuesit, Olti sërish ka kërkuar të përgjigjet pyetjes ndonse nuk është shtatmarrësi. Më tej Getinjo ka thënë se ky është mendimi i tij dhe nuk e ndryshon për asnjë teori. Ndonse ka irrituar Oltin duke u shprehur kështu, thot shkenca e Getinjos dhe duhet i bjerë tokës rreth e qark për të kuptuar që s'është e sheshtë. Thank you.